nuk e kishtë me nduar se vargjët e një poezie mund të adërgojnë prapa grillave. Por autorit Gjyn Morina juvun prangat pasi autoritetet dyshuan se kanë zitur u rejtje fetare. Kolegët e ti shkrimtar po e konsiderojnë të pa drejt arrestimin. A është një veprim arbitrar, një veprim që nuk është dashur të ndodhë në një sistem demokratik, plus Kosovë është një shtetë laik por një tjetër nga arrestimi i Morinës ka marrë edhe një mesaj. Arrestohet poeti, një shkrimtar, një kryus, një poet, dhe burgoset fjalla e lirë. Ndështë ta nuk e di, ndështë ta dhe kanë për të friksu tjertë. Rastin e gjenë Morina, këta po e krasojnë me gjendjën në Afganistan. Arrestimet edhe denimet që i ka bërë këtë qeveri, Albinkurtit, Kurtit, kovët fundit, po shkonë për, shkon, për shqetën të rejtë binarve të shëriatit, Taliban, unë jam kunder, kunder arestimeve të tila, jam kunder, sepse poeti është i lirë me shkru. Por, ka një mënyrë më të leqës, si pas tyre do dojtë të veprohej nëse vërtetohet, se vargjet e poezisë të ti përmbajnë dzitje të urejtje svetare. Konfiskohet libri, do me thonë materiali, dhe poeti merë vrejtjen, mundet me morë një denim, do shta me thola që t'i jepet një vrejtje të tjerve se mështë të bojnë kështu, Klan Kosova ka kontaktuar gjatë ditës edhe me lidhjen e shkrymtoareve të Kosovës. Ata i thanë televizionit se ende nuk e kanë shqyrtua rastin e Gjen Morina dhe nuk kanë një qëndrem lidhur me këtë qështje.